Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve shikuesit nderuar, mirë se vini në këtë edicion qendror lajmesh këtu në Channel One, ku si çdo mbrëmje do të njiheni me zhvillimet kryesore për gjatë ditës së sotme. Mirëmbrëma zonja e zotrinj, juroj mirëseardhje. Bankat e nivelit të dytë në vendin ton për pos normave të interesit janë kthyer tashmë edhe në grabitës të shtëpive dhe bizneseve të lëna si garanci për marrjen e një kredie. Mira qytetar paguajnë rregullisht kostet e kredive për vite me radhë, edhe nëse një situatë vështirë ekonomike nuk mund të paguajë një këst, bankat e nivelit të dytë në vendin tonë nuk ngurojnë ta sekuestrojnë duke të nxjerrë në këtë mënyrë edhe në mes të rrugës. Me këto veprime, bankat e nivelit të dytë kanë krijuar edhe pushtetin e tyre dhe përgjegjësi për këtë mban vetë Banka Qendrore e Shqipërisë. Të shtyrë nga një situatë vështirë ekonomike, të shumtë janë ata persona që kanë provuar qoftë edhe një herë të vetme të marrin një kredi në bankë. Të përfitosh një kredi, do të thotë të vendosësh shtëpinë tënde si garanci. Rregullat janë strikte, të panegocueshme. Nëse ti nuk mund të paguash dot kostet mujore, ti e humb shtëpinë. A është e drejtë kjo? Pavarësisht gjithë rregullave të botës, ky është një qytetar nga Durrësi. Ka punuar një jetë në emigrim dhe tani rrezikon të humbas shtëpinë e tij pasi kredin që ka marrë nuk mundet ta paguaj. Jena vështirësi se punë nuk kemi. Ju pasuri keni vetëm një shtëpi? Kam një shtëpi, që atë kemë pasuri tjetër. Tani rrezikon edhe ta humbësh nëse... Tani rrezikoj të humb shtëpinë, edhe jam nga fjala që kam bënë me bankën, jam i detyruar që t'i vjen kyçin shtëpisë. T'i vjen edhe kyçin, unë jam i dorëzu. Do të ndërhyjë shteti, banka ndërmjet, ne kur dëgjojmë marravendse, kreditje, po pare që po humbin banka me 700 milion lekë, Ne po na ik troni fare. Për shqiptarët, shtëpia është e shenjtë, është ajo që i jep kuptim jetës së tyre, dhe në këtë realitet, vetëm banka e ka të drejtën për t'ja marrë. Kjo ndodh edhe në vende të tjera të botës, por për ta, të jetosh i lumtur do të thotë edhe të jetosh gjithë jetën me qira. In London, property is very expensive. Në Angli, prona është shumë e shtrenjtë. Për këtë arsye të rinjtë e kanë shumë të vështirë të kenë një shtëpi të tyre dhe jetojnë me qira. Edhe unë kam jetuar me qira kur kam qenë më i ri sigurisht. Djali im jeton me qira në një apartament të thjeshtë dhe paguan 2000 pound në muaj. Ky është Paul Irby, shtetas anglez, por një njohës i mirë i Shqipërisë. Have I taken a loan from the bank? Yes. No, I haven't. Never? Unë kredi në bankë, ka marrë në të kaluarën. Nuk është mirë që të vendoset shtëpia si kolateral. Shqiptarët kanë vojtur shumë. Është dramatike të humbasësh shtëpinë në bankë. Nëna mbretresh, siç e quaj në konfidencë shqiptarët anglin, aplikon kushte të favorshme për të bërë lord klientët e saj. If you just miss one payment, a bank will do everything possible. Nëse ti nuk mund të paguash dot një këst, banka duhet të ndihmoj. Edhe nëse ti nuk paguan këstin e dytë, banka duhet të bëjë çështë e mundur që të ndihmoj. Për shembull, bankat në Angli i ndihmojnë shumë klientët e tyre në mënyrë që ti të mos arrish të humbasësh shtëpinë që ke vendosur si garanci. Kurse në Shqipëri, bankat bëjnë të vetat shtëpi e katandi. Vetëm në vitin 2013 bankat fituan 100 milion dollar nga sekuestrimi i shtëpive të shqiptarëve, të cilët nuk shlyen kredin në afatet e përcaktuara. Dhe banka, edhe pse janë private, spekulohet, dhe po të shohësh volumin e aseteve që bankat kanë grumulluar për shkak të kredive problematike apo kredive të këqija të pakthyera, ky volum asetesh vlerësohet në rreth 1 miliard dollar, dhe nga aty vetëm vitin e kaluar, sipas statistikave zyrtare, kanë kaluar në favor të bankave rreth 100 milion dollar. Ndoshta ka ardhur kohë të shtohet pikpyetja, duhet lënë apo jo, që shtëpia që është pasuri minimale e gjithë familjes të lihet si aset në bankë dhe duhet kënë dorë të lirë bankët të ekzekutojnë këtë lloj kolaterali. Ekspertët, disa prej tyre edhe ish ministra dhe njohës të institucioneve, thonë se Banka e Shqipërisë mund të ndërhyjë për të vendosur rregulla, por duket se Banka Qendrore nuk do të hapte lashe të reja, ndërsa po kujdeset për të pastruar biografinë e saj pas vjedhjes. Ndërkohë, Banka e Shqipërisë vjen ende me problemet e saj sa i takon edhe vjedhjes në thesarin e shtetit të shumës prej 713 milion lekëve të rinj. Ish guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Erdian Fullani, ka thyer për herë të parë heshtjen ku pas dëshmisë në prokurori, ka deklaruar se është i pafajshëm. Pas ju morë në pyetje nga prokuroria, ish guvernatori Bankës së Shqipërisë, Erdian Fullani, ka deklaruar se është i pafajshëm në skandalin që përfshiu institucionin më të madh financiar. Pyetëm për ngjarjen në Bankën e Shqipërisë. Dhe dham komentet përkatëse. Unë jam i pafajshëm. Ndërsa avokati mbrojtës i Fullanit, Max Haxhia, u shpreh se ka dërguar në prokurori dosjen me sqarimet përkatëse për akuzat e ngritura ndaj klientit të tij. Një ditë më parë,
Gjykata e Tiranës vendosi gjykim të shkurtuar për 10 akuzuarit për skandalin në Bankën e Shqipërisë, ku konstatua vjedhja e 713 milion lekëve. Do ndryshojmë krejtësisht temën e zhvillimeve tona. Kryeministri i vendit Edi Rama është përballur me një protestë gjatë vizitës së tij në qytetin e Shkodrës. Protesta u zhvillua nga ana e banorëve, të cilët preken nga projekti i ndërtimit të stadiumit të ri në qytetin e Shkodrës, ndërsa kanë kundërshtuar shembjen e shtëpive të tyre. Nga ana tjetër, gjatë bashkëbisedimit me ta, kryeministri Rama premtoi se do të dëmshpërblehen të gjitha ato familje të cilat preken nga ky projekt, ndërsa kreu i qeverisë mori pjesë edhe në shpërndarjen e 700 lejeve të legalizimeve. Pavarësisht protestave të banorëve të Shkodrës që kundërshtojnë prishjen e shtëpive me qëllim ndërtimin e parkingut të stadiumit, kryeministri Rama ka deklaruar se nuk do të tërhiqet nga projekti. Stadiumin do ta bëjmë stadium për ndeshjen e kombëtare dhe njësoj siç bëhen stadiumet e Elbasanit. Duhet marrim nga UEFA gjithë parametrat, sepse përndryshe UEFA nuk lejon të bësh ndeshje. Dhe në bazë të atyre parametrave duhen krijuar hapësirat për kafshë, qoftë jashtë stadiumit, qoftë brenda stadiumit. Mëtej, Rama ka garantuar banorët se nuk do të bëhet asnjë ndërhyrje pa u bërë kompensimi i banesave. Juve duhet jeni shumë të qetë në një pikë që procesi i shpronësimit do të fillojë dhe do të kryhet dhe pastaj do të bëhet prishja për ato pjesë që do duhet prishen për të krijuar hapësirat. Ardhja e njoftuar e kryeministit Edi Rama për të shpërndarë 700 certifikatat e pronësisë për legalizimet u parapri nga një protestë e banorëve, e cila u kthye në një përleshje midis protestuesve dhe policisë. Banorët kanë akuzuar punonjësit e policisë se kanë ushtruar dhunë. Parullat tona kanë kënë. Mos i prishni shtëpitë tona. Bani zgjidhje tjetër për stadiumin. Rreth 30 shtëpi banimi, mes të cilave edhe banesa mbi 100 vjeçare, me dokumenta të rregullta rrezikojnë prishjen. Banorët kundërshtojnë këtë vendim me pretendimin se kompensimi për banesat e tyre do të jetë më i vogël se çmimi aktual i tregut. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bërë ditën e sotme përgjigjëse qeverinë e vendit për çmimin 40% më të lartë të karburanteve në tregun shqiptar, në krahasim kjo me tregjet ndërkombëtare, duke listuar taksat e larta si edhe informalitetin si shkaqet kryesore. Basha ka bërë përsëri thirrje për protesta. Nga njëra anë janë taksat e larta që ka vendosur kjo qeveri, ndër më të lartat në rajon, në Europë dhe në botë. Në anën tjetër është kontrabanda, evazioni, informaliteti gjigant, i lejuar, nxitur dhe koordinuar nga qeveria, nga kupola mafioze qeveritare me klientët e saj që operojnë në fushën e prodhimit, importimit dhe tregtimit të karburanteve. Qeveria me vetë dije i lejon këta klientë të blejnë 40% më lirë dhe t'ja shesin popullit 40% më shtrenjtë. Këto shuma marramendse parash, që paguhen padrejtësisht nga konsumatorët, nga qytetarët shqiptarë, nuk shkojnë narkën e shtetit. Këto para thjesht dhe vetëm vidhen. Nga ata që e komandojnë këtë treg, nga duopoli, qeveri, klientel. Do të flasim për energjinë elektrike, e cila kohët e fundit është kthyer në një arenë të vërtet debatesh mes mazhorancës dhe opozitës sa i përket edhe çmimit të saj, ku me sa duket enti rregullatori i energjisë do të vendosë për çmimin e ri të saj brenda muajit dhjetor, ndërkohë që ka dëgjuar propozimet e bëra nga ana e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike ose të zdekeshit për ndryshimet e tarifave. Të tre operatorët që punojnë në këtë treg kanë kërkuar rritjen e çmimit me 12.2 lek për kilovat, duke argumentuar edhe kërkesat e tyre. Ndërkohë, nga ana tjetër, zëvendës ministri i energjisë Ilir Betja në emër të qeverisë kërkoi që çmimi të vendoset fiks në vlerën prej 9.9 lek për kilovat. Kundër është shprehur bashkimi i sindikatave të pavarura dhe zyra për mbrojtjen e konsumatorit.
Prej operatorët e energjisë elektrike kanë kërkuar rritje të çmimit të energjisë për konsumatorët familjar. Përkatësisht, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka kërkuar një rritje të çmimit të energjisë në 12.3 lek për kilovator, duke qurë fashën për mbrojtjen e konsumatorit familjar. Korporata energjetike shqiptare nga nësaj ka kërkuar një rritje të çmimit me 51.8%, ndërsa operatori i sistemit të transmetimit ka kërkuar një rritje të çmimit me 12.3%. Lidhur me kërkesat e tre operatorëve kryesor të energjisë për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, ka patur debatet në seancën dëgjimore me skreu të bashkimit të sindikatave të pavarura Gëzim Kalaja dhe kryetari të bordit drejtues të ERES Petrita Ameti. Pra unë mendoj se duhet dëgjuar ose ajo në radhën e parë në lidhje me atë çka mendon për të ngritë çmimin e energjisë elektrike për shqiptarët, dhe pastaj të ndërtohet pyetjet e grupeve të interesit dhe të fillojnë diskutimet nga ana tyre në lidhje me kërkesat që kanë. Ne nuk jemi këtu të limitojmë kohën e vënë në dispozicion për komentet tuaja apo të kujdo qoftë pjesëtari që smarr si tjetër në këtë takim. Përkundrazi, do të keni kohën të cilën ju do ta kërkoni për të trajtuar argumentat dhe mendimet tuaja. Ndërkohë, nëse bordi drejtues i entit regulator të energjisë do të miratoj kërkesat e operatorëve të energjisë elektrike, atëherë çmimet e reja për konsumatorin familjar do të nisin të aplikohen nga 1 janari 2015. Kreu i operatorit shpërndarjes energjisë elektrike Ardian Çela ditën e sotme ka mohuar akuzat e ngritura ndaj tij për proces të hapur penal lidhur me fluksin e papërballueshëm të qytetarëve të cilët kërkojnë të paguajnë edhe detyrimet e prapambetura. Çela u shpreh se janë shtuar ditën e sotme mbi 20 sportele këtu në Tiranë. Kam një objektiv të qartë, të çoj përpara performancën e kësaj kompanie, e cila është marrë në një gjendje që tashmë të gjithë e dim. Për sa i përket akuzave, unë jam fari qetë dhe fari ftop, sepse nga eksperjenca ime në punë kam bënë re që akuza të tilla politike nga krahu të tillë kanë ardhur her pas here. Për akuzën konkrete, unë mund t'ju them që jam kreti pastër, mund të drejtoj, kam dhe deklaratën e prokurorisë rreth Durrës, ku nuk ka asnjë lloj hetimi, nuk jam person në hetim dhe nuk kam asnjë çështje penale. Dhe në vim do të vi një blok informacione e shkurt me disa prej zhvillimeve kryesore nga rrethet. Faturat a forfe dhe kamat vonesat janë kthyer në shqetësim për banorët e Fierit, të cilët akuzojnë operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike për abuzime. Ata po bjen fatura a forfe. Si në 2001 ata bjen faturën dhe të paguash kaq kamat vones. Neve tani jemi kthyer nga Greqia. Ajo ishte vetëm 3.400 lek, më duke se që janë këto kamatat, edhe unë i pagova gjitha ato, ka sa vite kisha unë, pagova 300.000 lek. Po në detyroni të shesit gjitha, e tikin. Por drejtori rajonit të shpërndarjes në Fier, Arjan Fisko, thekson se askush nuk mund të hyjë në sistem për ndërhyrje të palishme. Borxhi nga bizneset dhe qytetarët e Fierit ka vlerën e rreth 214 miliard lekve të vjetra. Është absolutisht e pa mundur që të ndërhyjet në sistem, ju siguroj që çdo gjë në sistem, si me hedhja faturës, si pagesat e energjisë elektrike dhe anullimet që bëhen me shkresa të veçanta, kalojnë vetëm në Tiranë. Shqipëria demonton 17 tonë municione të malit të zi, azjesimi u bëj mundur në uzinën e lëndëve plasëse në mjekës të Elbasanit. E branishme me Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodheli tha se këto projekte e kthejnë Shqipërinë në një qendër të specializuar demontimi. Kjo industri na hap rrugën për projekte të tjera dhe për krijimin e mundësive më të mëdha të vendeve të punës dhe të kthimit të Shqipërisë në një qendër të specializuar të demontimit. Qyteti Lezhës vijon të vuajë pasojat e rreshjeve të shiut, teksa prej disa ditësh 20 fëmijë të fshatit Gryk Manati nuk shkojnë në shkollë pasi është shembulura. Banorët shprehen se nuk kanë mundësi ta rindërtojnë, ndërsa kryetari i komunës së Kolçit shprehet se në mungesë të fondeve nga komuna ka kërkuar ndihmën e emergjencave civile për ndërtimin e urës. Kam kontaktuar me prefektin dhe emergjencat civile të prefekturës. Kemë qenë dakord që unë t'i çoj një preventiv për një shumë të caktuar që kjo urë të riparohet sa më shpejt që fëmijët të vazhdojnë shkollën normalisht. Shpresojmë që qeveria shumë shpejt do t'i financojë. Fshati Gryk Manati është një nga zonat më të prekura nga përmbytjet e fundit që përfshin rajonin e Lezhës.
Shohim të tjera zhvillime të ditës, të drejtat e grave dhe të vajzave ishin në qendër të një seance dëgjimore, zhvilluar me student të shkencave juridike, organizuar nën kujdesin e veçantë të kryetares së Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Shëndetësin Albana Vogsh. Ndërkohë nga ana tjetër bashkëbisedimi me të rinjtë vjen në sensibilizim të shoqërisë në 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës në familje, një fushat kjo e Kombeve të Bashkuara, por e përqafuar kohët e fundit edhe në Shqipëri. Natyra i ka punësuar gratë papages në jetën familjare, një fakt diskriminues që në gjenez, që rrezikon të mbahet si traditë gjinore. Përveç streseve që ka një femër që është e gjithanshme, domethënë që do punojë, do mbaj fëmijët, ka dhe strese të tjera, apo edhe streset që mund të ketë bashorti, që mund të transmetoj grua. Gjitha këto gjëra të shikohen në kompleks e bëjnë femrën goxhat të ngarkuar. Nën kujdesin e kryetarit të Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë, deputetes Albana Vokshi, u zhvillua një seancë ndërgjegjësuese kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave me student të shkencave juridike. Pas informacioneve që kemi marrë nga Ministria e Mirëqenies dhe Ministria e Brendshme, vetëm në 9 mujorin e parë, në këtë 9 mujor, pra të vitin 2014, kemi 3.100 raste dhune të raportuara. Ministria thotë që është rritur sensibilizimi. Unë shpresoj që tjetë prej sensibilizimit që është rritur numri denoncimeve, por frika ime shumë e madhe është që mund t'jetë rritur edhe dhuna. Në Kodin Penal të Republikës së Shqipërisë, dhuna ndaj grave dhe dhuna në familje gjykohet si vepër penale dhe dhunuesit dënohen me burg, por ende nuk kemi statistika se çfarë ndodh me proceset gjyqësore me burrat dhunues. I kam paraqitur tre kërkesa, tre institucioneve shqiptare. Një kërkesë ministrit të Brendshëm, një kërkesë kryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe një kërkesë prokurorit të përgjithshëm. Të treve bashkë për të informuar, e para ministrit të Brendshëm për të kërkuar marrjen e informacionit se sa nga rastet e dhunës në familje. Policia është palë, nuk kam përgjigje, tu e tremuar. Dhuna nuk mund mos jetë vetëm fizike. Dhuna është shumë lojshme. Dhuna është dhe pushimi nga puna. Dhuna është dhe mos marrja në punë. Dhuna është dhe ofendimi. Dhuna është dhe tregimi të tendenca për treguar inferioritet e dikujt. Dhuna shumë e gjërë. Ndërsa deputetja Mesila Doda, që drejtoni dhe aleancën e grave deputete, tekson rëndësinë e fuqizimit ekonomik të grave dhe vajzave. Në qoftë se një grua nuk fuqizohet në shoqërinë shqiptare, atëherë shoqëria jonë do të shkojë drejt dështimit. Në momentin e parë që ne do kemi mundësi që të hymë në parlament dhe të jemi të pranishëm atje, një nga propozimet që do duhet që të zhvillohet është ajo e ndryshimit të kodit elektoral. Shqipëria para pak ditësh u ndërsua në Këshillin e të Drejtave të Njeriut në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ndërsa prej vitesh është angazhuar në fushatën e 16 ditëve të aktivizimit kundër dhunës ndaj grave, 25 nëntor deri në 10 dhjetor. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati lobon në Zvicër për antarësimin e Kosovës në OSBE, përsa i takon presidencës së OSBE-s, ku Serbia është kandidate, Bushati u shpreh gjithashtu se Shqipëria do të ofrojë aty mbështetjen e saj. Ministri i Punëve të Jashtme të Shqipërisë Ditmir Bushati në ditën e dytë të takimit të 21 të ministerialit të Këshillit të Ministrave në Bazil të Zvicrës kërkoi antarësimin e Kosovës pranë OSBE-s. Kam kërkuar me forcë afrimin e Kosovës me OSBE-n, pjesëmarrjen e saj në formate të ndryshme të OSBE-s, me frymën e marrëveshjes Brukselit ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, në frymën e angazhimeve të Kosovës dhe antarësimit saj në nismat e tjera rajonale, europiane dhe ndërkombëtare, me qëllim final antarësimin e plot të Kosovës në OSBE. Nga ana tjetër, ministri Bushati theksoi mbështetjen e Shqipërisë ndaj Serbisë për marrjen e presidencës së kësaj organizate. Kemi theksuar mbështetjen tonë si Shqipëri për presidencën e ardhshme serbe, duke pas parasysh faktin që Ballkani Perëndimor me gjithë zhvillimet vullnetshme, por i kthehet në kontributor për çështjen e sigurisë. Tu kam nënvizuar rëndësinë e njësimit politikës jashtme të serbe me atë të Bashkimit Evropian si një vlerë e shtuar për një ushtrim të drejtë dhe mirë balancuar të presidencës serbe të OSBE-s. Krye diplomati shqiptar Ditmir Bushati pati takime të rëndësishme dypalëshe me homologët e shteteve pjesëmarrëse në ministerialin e OSBE-s.
Do të flasim për disa zhvillime të rëndësishme të arenës ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përfshirë sërish nga protestat masive pas shtimit të rasteve të dhunës ndaj afroamerikanëve. Edhe pse protestat ishin paqësore, policia ka arrestuar edhe 10 persona. Një marshim kombëtar në Washington është parashikuar për në datën 13 dhjetor për të manifestuar për mbrojtjen e të drejtave civile dhe kundër dhunës ushtruar nga policia. Rrugët e New Yorkut, Kalifornisë dhe Washingtonit u pushtuan nga qindra protestuese se cilët shprehnin zemërimin e tyre ndaj dhunës së policisë dhe racizmit në Amerikë. Protestuesit ushtrinë në rrugë si të vdekur, në ndër të orëve që trupi i Michael Brown qëndroi në rrugë, pasi u vra nga policia në Ferguson, si dhe ndaj vendimit të gjykatës për të shpallur të pafajshëm policin i cili akuzohet për vdekjen e Eric Garner. Ne po protestojmë paqësisht. Dhuna e policisë nuk është në rregull kundër personave me ngjyrë, kundër çdo kujt. Por edhe pse protestat ishin paqësore, policia ka arrestuar 10 persona pasi turma nisi të bërtiste. Këmbroni. So we arrived and we were standing right over here. Erdhëm këtu dhe po protestonim në mënyrë paqësore, pastaj policia u rreshtua para nesh dhe nisi të na shtytë derisa përfunduam në trotuar. Presidenti amerikan Barack Obama është përpjekur të mos ndërhyjë në gjyqësor, por pasi protestat avancuan, ai vendosi të flasë mbrëmjen e sejntes. When it comes, as we've seen unfortunately in recent days, kur flitet për sistemin e drejtësisë korruptuar siç e kemi parë këtë ditë, shumë amerikanë dihen të tradhtuar kur shohin hendekun e madh mes idealeve të deklaruara dhe zbatimit të tyre. Një marshim kombëtar në Washington është parashikuar në datën 13 dhjetor për të manifestuar për mbrojtjen e të drejtave civile dhe kundër dhunës së policisë. NASA dërgon në hapësirë anijen kozmike Orion. Agjencia e hapësirës shpreson sukses bazuar edhe nga kushtet klimaterike dhe siguria teknike e të gjithë sistemit të avancuar të përdorur për funksionimin e saj. 5, 4, 3, 2, 1... And lift off. Më në fund, agjencia amerikane e hapësinore e NASA-s ka lëshuar anijen kozmike Orion, e cila është projektuar si një kapsul që do dërgoj njërës në Hën ose në Mars, një nga misionet më të rëndësishme për dekadat të tëra. Anija do të bëjt 2 rotullime rreth tokës për të provuar kapacitetin e saj, ndërkohë që është lëshuar dhe një dron për filmuar momentin e zbritjes në tokë. Agjencia e hapësirës shpreson në suksesin anijes, bazuar nga kushtet klimatike dhe siguria teknike e gjithë sistemit, të përdorur për funksionimin e saj. Ekspedita e fundit e agjencisë hapësinore për të tokës ishte fluturimi Apollo në vitin 1972. Dhe në përfundim një tjetër zhvillim nga arena ndërkombëtare, por kësaj herë i fokusuar në muzikë, reperi me famë botërore, Dr. Dre është rikthyer përsëri në botën e muzikës. Ai ka blerë së fundmi një vilë të madhe për ta kthyer atë më pasën në një shtëpi për prodhimin e muzikës. Dr. Dre, emri i vërtet Andre Rommel Young, konsiderohet edhe si baba i muzikës hip hop. Still Snoop Dogg and D.I. Yes, who's back? Kur shpenzoni $40 milion për një mega rezidencë të re, supozohet se zhvendosja për të jetuar në të është gjëja më e thjeshtë. Por jo për reperin Dr. Dre. Ai ka blerë nga Tom Brady dhe Gisele Bündchen një rezidencë super luksoze, rreth 10.000 metra katror në fillim të këtij viti. Dhe tashmë ai ka vendosur që të kthejë atë në shtëpi diskografike. Në qershor të këtij viti, reperi i famshëm bleu një rezidencë rreth 20.000 metra katror në zonën e pasanikëve Brentwood, ku fshinjët e tij më të afërt janë Heidi Klum dhe Arnold Schwarzenegger. Artisti nga Campton, emri të cilit është Andre Rommel Young, sipas revistës Forbes, posedon një shumë pasurie prej $550 milionësh. Dr. Dre para disa javësh ka mbyllur një marrëveshje $3 milionë me kompaninë Apple vetëm për kufjet të cilat do t'i duhen në këtë shtëpi diskografike. Kompleksi ka 8 suita mbretërore, garazh për 6 makina, sallone, pishina, fusha për sporte të ndryshme, palestër, ujvar dhe korridore madhështore të zbukuruar me pasyra e kolltuqe moderne. Supermodelja braziliane Gisele, 34 vjeçare, dhe qendërmbrojtësi i New England Patriots, Tom, 37 vjeçar, kanë blerë tokën në vitin 2008 për $11 milionë.
dollar. Çifti ka punësuar arkitektin Richard Landry për të ndërtuar rezidencën e komunqësore, por ata kanë vendosur që të zhvendosen në Boston. Ishte ky pra dhe zhvillimi i fundit i përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh. Ndërkohë, të tjera zhvillime në koreale nga vendi rajoni e Botas, si edhe programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit që na ndoqët. Natë mirë.